Të nderuar kolegë, në këtë parlament ka ndodhur gjithë shka. Janë miratuar dhe miratojnë gjithë do ditë ligje për të pasuruar kryministrin, ministrat dhe miqët e tyre në kuris të qytetarëve shqiptarë. Por tani po ndodhë diçka tjetër. Tani parlamenti po këthet në një mburoj për korupcionin. Shikoni rastin e ministres i ashtëme. Qytetarët, ne këtu dhe kushdo tjetër, e ka plotësisht i qartë se qfar ka ndodhur u mor një vendim korruptiv në shkelje të plotë të kushtetutës dhe ligjit për të shpalur Ministrën e Jashtme investitore strategike. Filimisht, Ministrë u Ofshe pas bashortit, më pas kur i doli boja punës e bashortit, Ministrë u Ofshe pas kunatës. Mashtrim pas mashtrimi, dhe tani që faktet janë të qarta dhe shkelje ligjit është flagrante, ndërrymë parlamentit për shpëtuar Ministrë nga ligjit, sepse unë nuk kam asë një dyshim se kjo qeveri, që bëri antare në saj investitore strategike, do votoj kunder dërgjimi të kërkesës për eqen e mandatit të saj në gjykatën kushtetuese. Pyotja është, me kë është kjo majorancë? Me ligjin apo me njëriun? Me qytetarët apo me ministren strategike? Përgjigja është e qartë besoj. është e qartë për ju dhe sigurisht edhe për ne. Pabashësisht votës tuaj kunder Në shkeljet të plot të kushtetutës, ne do t'i drejtojme me njerë gjukatës kushtetuese. Por mandati i ministres e jashme nuk është qështja me rëndësishme tashme. Që një ministre të tunduar nga pushteti të përdor pozicionin për të pasuruar, nuk është e pa dygjuar dhe ase e pa i majgjënushme. Por ndryshe nga qëfar ndodhë në përëndim, apo në shtetet normale, ku së ndonë ligji, ku ligjëvënësi i trëmbet ligjit dhe opinionit publik, këtu parlamenti këthet në mburojën a i dudve. Ky është viti 10 në pushtetik kësaj majorance. Në këto 10 vite qeverisje, përveç propagandës dhe kontrolit të medjave, është marë me krim kompanish offshore, afera me PPP, afera me investor strategik. Por pjesën më të madhe e ka rëgjuar me mbrojtjen e këtyra aferave dhe ortakëve të ti në këto afera. Kjo është një qeveri e cila orkestronë gjdo dit nga një aferë dhe më pasë, kur fakte të rëndit se të aferave dalin në dritë, qeveria përdor të gjithë pushtetin dhe institucionet për të fsheur gjurëmët për mes mashtrimit. A nuk ndodhi kështu me unazën e madhe? Kompani offshore, korupcion dhe mashtrim. A nuk ndodhi kështu me kushurin të Damian Gjiknurit në parkun e Butrintit? A nuk është e njëta skem edhe të kafera inceneratorve? A nuk mashtroj qeveria fillimish duke thënë se koncesionin e inceneratorit të tiranës do e merte një grup kompanisht të uaja. E keni dhe në dokument të zyrtare këta, edhe në vendimin e qeverisë. Por ku janë kompanitë e uaja? Nuk janë, sepse ishte një mashtrim. Më vonë mashtrimi u zbatua, u zbulua dhe të gjithë e panë se aty nuk ishte asë një kompani të uaj dhe asë një kompani prestigjoze. Por kishte një rjetë kompani fantazm, pas të cilës formalisht që ndrojnë miqë tuaj, Klodian Zoto dhe Mirel Mërtiri. Them formalisht, sepse realisht të gjithë ne e dim se Zoto, Mërtiri, qafaldone Gjaf e kush do tjetër, ishte thjesht prestanome. Kukula, instrumentat për të realizuar vjedhjen. Sepse arkitektët dhe pronarët real të incineratorve, pra i dutët e vërtet të qindra miliona eurove, janë në këtë salë, janë ministra, kryetar bashkije dhe vetë kryeministri, që ka marrë mar vendimet. Të gjithë me qëllim dhe me vedie të plot. Dhe ka një fakt shumë të thjesht që të regon se pronartë e vërtet të incenatorve jeni ju. Sot zoton, mërtirin, qafaldonen, e keni në kërkim nga drejtsia. Supervizorin e të tre kompanive, e, e, e të tre kontratave të incenatorve, e keni në pranga. Por qëfar bënë qeveria? Qëfar bënë qeveria? vazhdo në paguan para njerëzve në kërkim nga drejtsia. A keni dëgjuar në një rast të njashëm, në në një cep të botës ju, ku qeveria paguan para për kriminellën në rati? Nuk ka, sepse nuk mund të ndodh as tjetër, as në vëndet e botës të tretë. Kjo mund të do vetëm me qeverisjen tuaj. Ju nuk keni një një kufi. Mashtrimi imbi vedoset mashtrimit. Vjedhja del mbi vjedhjen tani një përkestroni aferën e radhës, atë të portit dursit. Kjo është me madhja dhe më unikja. pasi i dha gjachkës plajin e dhërmiut, pasi zvogloj parkun e butrintit për gjiknurin, tani ka vendosur të marë portin e dursit për vete. Filimisht, Edi Rama mashtroj dy vjetë qytetarët kur thoshte se në portin e dursit ishte kompania e marë. Por në vënd të e marit, shkojnë i ishujt kaiman. Porti dursit është e njëta skem identike si ajo e inceneratorve. Tek inceneratorët në thatë Paul Wurth, por në sotë mërtirin. Tek porti në thatë e marë, por në doli alabarë. Filimisht në përmjet një kompanije offshore dhe pastaj i thirët mëndjes, se ky ishte e treguesi qartë i një afire korruptive, dhe transferuan pronsin të kë familja Alabarit. Mërtirin tashmë e din të gjithë që ishte thjesht një prestanome. Shumë shpejt do të shikoni që edhe Alabari është po i tilë, sepse përfituesit e vërtet janë këtu. Përfituesit kryesor të gjitha aferave të të mershme që ndodhin qdo ditë në Shqipëri, jeni ju. Ju keni kapur për qdo pushtet, ndaj nuk i trëmeni askujt, as drejtsis, as opinionit publik, dhe as opozitës. Por i keni bërë logarit gabim. Mund të duket një moment i zymt, një moment i vështirë për demokracinë dhe Shqiprinë, por Shqiptarët nuk do dorëzohen për baltë keqës. Por reagojnë dhe do reagojnë gjithmoj më shumë. Tini të sigurë. Palenderit.